Hoxhaj, sa mundësi ka Shqipëria për të kontribuar për Ukrainën dhe cilat janë ndihmat reale të dhëna deri tani në diendin tuaj? Pavarësisht mundësive, shteti shqiptar nuk duhet të përfshihet fare në këtë aspekt. Mund të mbajë hapi dyert për refugjatët, por nuk do të përfshihet. Sikurse i ka hapur. Kemi 3900 normalisht, mund të vinë edhe më tepër sipas kapaciteteve, pra nuk ka të bëj. Pra numri i refugjatëve mund të jetë s'ka sasi numri i refugjatëve sa mund të vinë. Por nuk do të përfshihet fare në asnjë lloj ndihme ushtarake, dhe në asnjë lloj ndihme tjetër ndaj Ukrainës. Kjo për dy arsye kryesore. E para, për arsyen politike, për arsye se Ukraina është një nga vendet e cila nuk e njeh Kosovën dhe ka deklaruar edhe para disa muajsh që nuk ka për ta njohur Kosovën. Për arsye se të vetat politike, siç ka problemet e veta në Donbas, dhe pra nuk e njeh. Mosnjofja e Kosovës pra na bën neve që të marrim një qendrim ndaj Ukrainës dhe ndaj çdo lloj shteti tjetër që nuk e njeh atë në rast se janë në konflikt. Por ama ne nuk marrim as anën e Rusisë për arsye se jemi anëtar të NATO-s. Pra duhet të mbajmë atë qendrim që mban NATO deri diku, por të mos përfshihemi direkt në këtë konflikt, duke mos marr pjesë në asnjë lloj ndihme, as politike dhe as ushtarake. Të japim pjesë vetëm në ndihmën humanitare, por në asnjë lloj ndihme tjetër. Çdo lloj ndihme tjetër do të ishte fyerje totale ndaj çdo lloj përpjekje të Kosovës për të shkëputur nga Serbia, për arsye se kemi të njëjtat probleme në Ukrainë. Jemi përfshirë mjaftueshëm deri tani? Sipas jush? Unë nuk di ti jemi përfshirë, sepse Shqipëria e para nuk ka kapacitete. Shikoj, vendosja e sanksioneve si në vendet e Europës, paktën disa prej tyre. Vendosja e sanksioneve, ta thash, është pjesë e të qenit tonë në NATO. Pra, ne duhet të qëndrojmë asaj që i qëndron NATO. Pra, NATO ka vendosur të vendosë sanksione dhe ne marrim pjesë në ato sanksione që ka vendosur NATO. Bashkimi Evropian ka vendosur sanksione, ne duke qenë se jemi aspirant për një bashkim evropian, të ndjekim një politikë, ta mbajmë mirë me të gjithë. Jo, të ndjekim një politikë të interesit ton kombëtar. Pra, në radhë parë kemi interesin ton kombëtar dhe pastaj vjen interesi i çdo shteti tjetër, kushdo qoftë ai. Pra, ne të qëndrojmë këtyre taktikave politike që të udhëheq, pra, të marrim pjesë në këto sanksione që ka vendosur Bashkimi Evropian, po të mos marrim pjesë në konfliktin direkt, pra duke çuar armatim, duke dhënë ndihmë direkte konkrete financiare ose armatim, merr pjesë në konflikt direkt. Dhe ne duhet të qëndrojmë jashtë këtij konflikti direkt. Pra thash, të qëndrojmë vetëm në anën humanitare dhe të mos marrim pjesë në konflikt.